Shoqet e Kiarës ngacmojnë Luizin, e njohim atë murin. Luiz Ejllin publikoi një video ku falenderoi fansat për mbështetjen e madhe që i kanë dhënë gjatë rrugëtimit të tij në Big Brother VIP dhe premtoi se do t'u shpërblej. Por pas ti, shihen disa piktura, të cilat na tregojnë qartë se ishte janë të shtëpisë së Kiarës, prandaj dhe mikeshat e moderatores nuk kanë nguruar të ngacmojnë partnerin e shoqes së tyre. E njohim këtë murin, shkruajnë vajzat në video, duke na konfirmuar se çifti po bashketon së bashku.